Me qiri në duar dhe me syt nga fotografia e Mateus, qytetar të shumtu mblodhën para kryeministris në shenjë homazhi për ngjarjen tragjike në Fier. Për disa minuta ata qëndruan të gjithë në heshtje. Fëmi, të rritur por dhe të mëshuar përcollën mesazhet e tyre në lidhje me ngjarjen në rënd. Qytetarët shprehin se përgjegjës për këtë bëjnë organet e drejtësisë, ku kërkojnë marrjen e masave për parandalimin e ngjarjeve të tjera. Atje në atë vend nuk ishte funksionuar fare drejtësia as për këtë, por as për krimet e tjera, sepse nuk merren parasysh denoncimet dhe krimet që ndodhin. Kjo mostër duhet të ishte në burg, sepse kishte kryer shumë krime dhe kur kryen shumë krime, edhe nuk shkojnë në burg, ja. Pasojat janë të fëmijëve dhe fëmijët janë më shumë se engjëj, dhe kush vret fëmijët ka vrarë veten dhe ka vrarë këtë shoqëri të tërë, kam dy fëmijë dhe unër. Si mund të vritet fëmia kështu? Është krim, more. Hapni drejtsinë të funksionojë, more, se ky ligj, ky shtet nuk bëhet pa drejtësi. Kam e theksuar tash 4 vjet për drejtsinë dhe drejtësia është marrë peng nga kjo mafie dhe kujtojnë se këtë janë mbi Zotin. Po jo, s'janë mbi Zotin, e keni gabim. Personi që kreu krimin makabër në fshat në Grecalli, të gjithë kanë ditur që ishte problematik. Të gjithë kanë denoncuar, ndoshta jo me shumë forcë. Por policia çfarë ka bërë në këtë rast? Si mundemi ne të lëmë një person të lirë i cili është totalisht i papërgjegjshëm? Një moment makabër, nuk di, nuk kam fjalë se si ajo nën e përballon atë lloj dhimbje, nuk di. Por që unë i bëj thirrje kryeministrit, institucioneve shtetërore, inspektoratit të lartë drejtësisë, ministrisë së drejtësisë, të gjitha instancave shtetërore, dhe të ngrejnë një staf urgjente. Ndërkohë në qytetin e Fier shënohet dita 2 e peticionit për mbledhjen e firmave për rikthimin e dënimit me vdekje. Familjarët e Mateos prej regjistrimit të ngjarjes kanë hapur dyert e mortit. Një ditë më parë, gjykata vendosi që autorin e kësaj ngjarje, Klodian Calamanin, ta lënë në masën e arrestit në burg. E ndërsa këtë të premte, ai është zhvendosur në qelitë para burgimit në Vlorë. 38 vjeçari kishte qelluar me lopat pas koke 8 vjeçarin duke ia marrë jetën, dhe për ta fshirur krimin, ai kishte groposur në oborrin e shtëpisë. Ngjarja e rënd bëri jehon në mediat ndërkombëtare, ndërsa rasti këmban alarmi për organet e drejtësisë.